Mori mamin telefon, unë isha duke me çunat e lagjes të luajt bilardo. Do të merr telefon shpejt sa kanë rrafgimin. Ikim me vrap atje, ku shkoj, gjej policin që i bënte masazh kardiak. I utum fare, pash një tmerr me sy, që shqyrë këtë gjenazja kishin rrugullu pak, nuk ishte ikim që ishte në fillim, po ishte totalisht skandaloz, nuk u shifte. Hematoma, gjona, fryrje, fillim u duk nuk është ky. Dhe e huma fare, fillova tuk e ingrejt komët, thash se për i shkojnë gjaku i qik, fillova tuk e këthy i qik mëram për i vunë dorën këte i gjas me hën, shu, mora i qik uj, e vetë me gjoj që duzë, duj që vetëm ato, Kalbenburg. Për të paktën, ato vite që ti bëjnë, ti menojnë kokës, edhe tjetë një mesaj që për gjithë njerëzit që bëjnë të gjona, mos të rinë deri aty. Njeri unë vritë, po jatë në mënyrë, se gjithë kena gjak, gjithë kena nerva. Barbarisht. Fakti që a i vdish, mund të vdish edhe me zemër, nga mosha e gjitha, a i u raf barbarisht, nuk vdish nga zemër. Gjoj që më vjen më shumë keq, është si iku, se jeta me fjalë kështu është gjithë do vdesin, po në jo atë ndodhi mënyrë, se se meritonte, sepse nuk ishte një kriminal që ti i gjeta ta ke për ta bërë cop. Ato duhet ta vujnë dënimin. Patjetër, shteti duhet të rregojë me fjalë gjonat e veta që ka. Provat janë, gjitha janë.